Qa drejt që ki bre? Mos u sjell se më na njek dikush. O, po më duket që na kanë ra. Edhe te gjithmonë me këtu paranoja. Lirika? Po, ti je? Po unë jam ai burri që kena fol në telefon. Shumë ndryshe këtu. Ka shumë rregull. Po, këtu gjithçka funksionon. Edhe punën, a ma keni gjetë qashtu qysh kemi fol? Edhe ma mirë bile. Shumë mirë. Se krejt çka po du unë është veç me punu ndershëm. Ojdon. Buqe që sa kohë u bënë që s'u pamë mo. Shumë kohë. Po më në fund, mirë që u pamë. Buqe, besom që s'po muj me besu që jam tu shku në Holandë. Sot shumë qetë koka. Qetësia gjithmonë vjen para diçkoje. Me një lodhë. Erdha? Po. Vonë. Më fal, kisha... Këtu nuk ka arsyetime. Mos harro çka të tham. Janë edhe disa gjana që duhet m'i rregullu. Si çka për shembull? Dokumenta, procedurë, njerëz. A muj për shembull unë me dalë jashtë najherë, me shëtit najherë? Jo tash për tash. Pse? Nuk është hala e sigurt. Këta dy i njoh moti, prej shkollës. Kohë të vjetra. Shumë kohë. Po vëlla, mezi s'po pres. A je gati për atë hap? S'po muj me besu që ka ardhë ky moment. Krejt këto vjet kom prit veç me ndru qët ditë. Nuk e kom menu kurrë që jeta më ka me më pru në qët pikë. Krejt që kom besu u kthy kundër meje.